Lideri I opozitës Lulzim Basha ka paditur për shpifje në gjyqet kryetarin e bashkisë të Tiranës Erion Veliaj. Burime bëjnë me dije se kryetari I Partisë Demokratike Basha I është drejtuar gjyqetës për të kërkuar dënimin e kryebashkiakut Veliaj për shpifjet e përsëritura kundër liderit të opozitës. Mësohet se në PADI listohen tre akuzat të cilat sipas Bashës janë shpifje që synojnë të dëmtojnë imazhin e kryetarit të Partisë Demokratike. E para, akuza se kryetari Partisë Demokratike u bë me 4 shtëpi gjatë tërmetit e pandemisë. E dyta se kryetari I PD ka përfituar gjatë periudhës së fatkeqësisë dhe e fundit që Lulzim Basha ka ndërtuar shtesë pa leje. Në dokumentin e depozituar në gjykatë, theksohet se Erion Veliaj, si drejtues I fushatës zgjedhore të Partisë Socialiste për Qarkun e Tiranës, I ka përdorur këto shpifje për të përfituar kredi politike.